Si të shoh që se ki xhepin e këmishës, aty dyshoj ajo A, mirë e ki. Ti vish bukur me bo, ku me ngjy, s'kan me nu. A e ki bo edhe ku me ngjy, a? Po, edhe për me ngjy. Mirë kë ka puna. Sa e kena naltësia? 1038 metra, thash në harte. A kon 80 shpi. Tash sa mu kon? Tash jo 43, kë flitet që janë ndër fshatrat ma të vjetrat në Kosovë. 30-40 litra në ditë është fjolla. Që i që? Po, që ta mash janë. Njerëz. Që një që tu është i porositën, kur të rritet e merr ajo, është një Perfekt. gurbetxhi. Kur në treg nuk i qesin. Kur? Jo, krejt hinë këtu i mo. Gjinja u falshin, u zatetshin, a kina jo jashtë. Tash ti vetë lirisht a kina jo mrena. Përshëndetje për kejt, jena më një fshat shumë të bukur, jena në Zatriq edhe në rhije tarrës të burri Bacitraev Kastrati, me një herë edhe zi Bacitraev një, që t'ja timin, a ma qetë mu një, A, a orani që ashtu? Ta po, që orë kishte se për, qysh nuk Pa orani. qysh se për O, t'ja da. ma këshirë qerën ja. Wallahi, A kom qerën që e pija jo? Si të shoh që se ki xhepin e këmishës, aty dyshoj ajo. A, mirë e ki. A e ka kupton. Do të me kep, nuk s'janë ai kep. Jo, e blem, nuk ka nevojë me kep, veç e blem me me xhep. Qysh je? Dom, Me shnet? mirë ka dhe zoti, mirë. I fort të dogish. Po e vallai, po, elhamdulillah, që jam. Sha ke të bo ma të bërmashen me atë. Ne kemi bëhet një ditë do si lash bile për një gojshien, e keshtë e hek drasë se s'un vyjnë, dashti ato, e me bon diçka tjetër. Mu marrë me do dru, me do duhet, mu përgatit për Duhet më dimër. ratu, Po. duhet më shtet. A e ke bo ishimin për dimër? Krejt, po. Të në ardhe ishim bukën si ta bëjsh për mot mot. E vërtet, bile atëhera kon shumë rëndësi vish bukur me bon, ku me ngjy, s'kan me nu. Kanë me nuk ku me Ja, gjy. ja, a ti a vish ke- bukë. A e ke bo edhe ku me Unë edhe gjy, a? Po, edhe për me Mirë ngjy. kë ka puna. Për me Dej gjy. në pranverë sigurt ku E kështë. vërtet, e Tani vërtet. pranverë, a o dimri i fort këtu? Po, tash jo po, dimri e ki po, krejt të na unë tash Njëjtë, i po. let, se po, ma i fortë se gjithë ku me konë këtu. Ma i fortë se gjithë ku me konë të dimri. Për ndryshe, këtu ju mundi me menu që jena me një rrafsh, edhe pse katuni janë rrafsh, Po, po për me ardhë në këtë katun, A, e është po, këgja për e po edhe vetë, po. Qartë. Sa e kena nalësia? Është 1038 metra, thash në harte kum. Në hartë, Po, e kum po. 1038 metra pi nivelit detit. Dhe Po. më thonë nëse jeni në detit, të na këshyrë, një kilometër të përpjetë. Qartë, Baciraev, a ka met kush në këtë katuniq? pak. Vallai, shumë kanë emigru, shumë janë dalë prej këtu. Ka janë të shku? Në Gërbeti, shembull si Gërbeti ka marrë gjithë i ka godit. Po neve na ka godit edhe që kjo emigrimi në Prizren, në Prizren më shumë. Mas shumë të në Po, Prizren. edhe që tu në Malishev do janë dalë e pa dolin, po Prizreni ka më shumë se ka një lagje ish për 1040 shtëpi që janë dalë mas lufte. Edhe është lagja Zatriqi, në Arbon të Prizrenit. Në Arbon. Po, Komplet pikë. po flas, unë këto po flas që janë si tubë, më thonë për të Po, shkepën, se ka një... ishin për 1100 shtëpi në Prizren. Sa shtëpi e Qi morë kemi me gjë? këtë katun? 82, rreth 80 shtëpive E morën në me. luftë. Jo, në luftë o konë kjo, pa Luftë, 25 vaj. vjete, a konë 80 shtëpi. Tash sa mu konë? Tash jo 43 më do, konë që kemi ngjesh këtu në herë ku për na vynë, ai Po, san. tek tuk. Dikon e 43, po, Për gjysë. me ka dy vet. Me ka dy. Që ai t'jap, ana po, në dy jemi. A veç jo dy. Veç në dy. Jo, as ma prish, kush as ma ndreq. Shtëpia e madhe, po, Po, një po, katin, një katin. gjim s'ko, je, që. Normal të Veç di. uj. Jo, pa kaj Po. kafe, që të kaj kafe. Që të kaj kafe tu, kemi ujë tonë. Hajte. Po, Tamël. E, Hajte për mua, den kjo. A di kjo për Ja, ty, haj, a? po që. A di ma mirë kjo aty për ty? Në lloj, s'di isha me thënë o borë Ma tashti. mirë kjo aty për ty, Që a? tashti o përzije, s'un pibina në vije, atjoni. Ja, kështu vëndoj. Veç me nusën, a? Po, veç me Fmiki, katër. katër. Ka janë shkep? Tre janë në Gjermani, djemë i kam tre në Gjermani, një kam në Kroaci, vajzën. Ti rujt zoti A kemi me shumë. lorë, beton, Po punojnë, po vynë? Po, elhamdulillah, po. Kam bo gjësha ala? Po, qysh jo, 4-5 herë, 4-5 gjashtë, herë. Po, vëllai. Cëllin për do mas shumë ti? Qysh po mendon? Pi nipav? Ja, s'di mi do. A pi do ma shumë Se- nipat a djemt? Këtë pyetje ja bëj kejve. Halo një si Jo, marrë një për t'i du ma Se shumë. halo një mu së më dëllë me më thoni du djem ma shumë se nipat. Vëllai, gjithë kanë thënë, që ashtu ishte, ata që kanë thënë, kanë pas përvojën, edhe kanë kaluar atë farë periudhe. Edhe kështu që unë pe shohim tash ish farë bëra nipin, A? ku të më vjen nipi unë mos. S'nim për Ja, djala. s'në për kërkon, hiq po. Mire kjo, Allah. E, po, Kanë shkon Zatriqi? Me ra vetë? me ra veç, Me po, ra veç. po, që, ku ke me ra veç, që afër. E ma shumë po dalim Prizren edhe Malishevë se Rahovec, a? Në Rahovec krejt pak janë dalë, një ka edhe në Rahovec, në dëgjo, ky flitet që janë ndër fshatrat ma të vjetrat në Kosovë. Ma të vjetër. Apo në mesin e atyne të vjetër, të parëve. Po. Jo ti llogarite si territorin e ka. Ka në Prishtinën, Pejën, Mitrovice, ka mos, e, ka shumë prej tyre që kanë marrë mbiemrin e kanë kthy Zatriqi. Po, për me rujt, me rujt vendin. Ti llogarite, prej Zatriqi që tu, që tu, që ti fshatit vogël, në mos të flas tash, unë më kujtu shumë, sa familje mund më konë, po janë dalë në pasunit vetëm, nuk kanë emigru kështu më shu, ajo ka pas vendin e vetë, ashtu në vend vetë. Në Torjak të Malishevës ka, po. Krejt që kanë Kastrat janë Zatriqit. Krejt Kastrat janë Zatriqit. Domanek atje, ka, në di shkua, që ti ja, që një rajoni tjetër, Domanek shembull, ka Zatriq, janë Zatriqit. Në Pejë, po do po, Zatriqit. Po, jam rekomni shumë Zatriqit. Proni Zatriqit është në Prishtinë. Të po. thirret vendi, proni Zatriqit. Do më thonë është një vend i vjetër, se qitu, qitu pari, thëja se pak venda ka që nuk ka Zatriq. Bile njoni kishë pasën ku i shku këtu në Arbona, konë po më duket për Prizren, të i, po më duket pare të rrymës apo të bërllogit edhe të shku, ata hala pa prezentohen Zatriq. Edhe kush ka e kojt i Zatriq, ka qillu në qatë lozhin, ka ka ma shumë, e gjujti tha ko erdha, ku i thash i Zatriqit, e gjujti fletoren, tha, Kallëzëm, tha, ma mo në Kina, tha, Zatriq. Se kajt ka shkova, tha. Dejt na bon kavet, a e mi një qark, na? Po, dhe ka du. Hajde, tani i pime edhe kavet, edhe sa i erdhën musafirt, bile mos të vanojmë. Kush erdh? Erdh djali Jozës pi Gjakove. Ky në Gjakovë do, ja? Gjakovë, i kom dy agjallarë, edhe janë këllaballak. A janë bo sheherlia, alo? Jo. Jo, a? Jo, valla. A di për shka po tham? Se na vinë shpesh. A, o, si të po, vinë shpesh? Na vinë shpesh, edhe na vizitojnë shpesh, që 41 vjet janë dalë atje, e, nuk ka bajram që nuk vinë me falë këtu. Këtu e falë. Këtu e falë. Bravo, ju ko. Jo, janë ka shpia, ta, e do, i kanë n'gurbet, që ky i ka krejt n'gurbet, po kur të vinë, vinë na vizitojnë. Që tu i ki gjona? Që tu i kom gjona. Se na i lëshojna. Hajde. Këto janë lëshuna, këto. Këto janë lëshuma, a? Këto janë lëshume që to. Sa copa i ke lëshu? E pesë i kom lëshu. Pesë edhe këto i ki? E gjashtë janë. Në le kumet, jo, një uni për s'pash e gjetë. Një uni ma i vogël, a? Ma i vogël. A po funksionon Baci Raif ti me tamël, a me mish? Ja, me dyjet që këto janë për mish, që, që to trija edhe ai vogli, po kur të bëhet, ato dyja më shtjera, ko me lëshu apet, edhe pa funksionon, po këtu të na, s'ka fort, mashallah, i ka. Se bre? Pa i vëlloj me thënë kështu drejtën, që tre muj djena i... Po, që tre muj djena i ka qitë paret e tamlit. Po, a? Një pikë grumbulluse në Terush. Lidhja me Sharrin, se e sheh dikush me siguri këto. Po, e sheh. Po, na i ka qitë gjysën. Gjysën, a? Po, jo krejt, ti kish qitë krejt, bile di pak, na kish dhe një të shtyne. Edhe tani që pete u vullnetin. S'pe ndrron pikën grumbulluse? Jemi kanë, kemi bon qef me shumë do. Po thuja se krejt njëjtit. Krejt njëjtë, pi vanojnë. Fillimin e kanë shumë të mirë. Tani i vanojnë. Dikur e kthejnë e prishin, si s'di gjo, a pi bin vetit më sysh, a shka pi gjo, s'di. Po, A po ki, edhe ka sa litra po dalin dita? Unë që tash nuk kam shumë, edhe që vjetë konë vjera thot, Po. edhe lop nuk kam shumë. Pes janë ato tomlit, po nuk bilen krejt gjithë. Qa Apo është, kupton? se ka pak viqa, Qysh ka janë, pak. qysh vinë në rami, që tash i kam dikon një 30-40 litra në ditë është fjolla. Që i qënë, a? Po, që ka këtu me ferma që kanë dhe 4-500 litra në ditë. Po. Në ditë o fjolla, Po. po po ata kanë shumë. Po, po, ata janë ferma e që madhe, tash ti je ma vet. sigurisht lëshohi që këndhina, Po. edhe keni mi takuja dy ferma. Një është ma që atje këtu në katon që është edhe ai ka shumë, edhe këta kanë shumë shumë, do veden. Po ata të njëjtën, qysh po thënë, të njëjtën situatë kanë edhe Me ma tomën keq, edhe ata, po, po, se se ata që aty kanë jemi. numër më të madh. Ata ma keq ai ka numër të madh, po duhet të financën se ne ju qesim me hongër edhe verës edhe dimnit, ai e Qa ka është? kupton, si dimnit si verës, kjo pa hongër nuk bëhet kështu, ai e ka Ja, kupton. nuk bëhet. E. Edhe këta i ki bika, a? Po, që ta mash janë 2, 3, ai femën, A mrrin dhe i për vitri. Po, po, tamam. Për se vitri Tash ti nuk pi lypin të mëdhaja, familja vogël nuk pret një bek 500 kila. Po. Po lyp një 200-300 kila, shka nuk i rrin shumë mishin frezat. Qa është, po, Unë se për tham- veti e llogariti po. që ashtu, po tonë E, të llogariti. mishtore s'piqon, a? Ja, jo. Ti jo, shet kështu në mishtore, për jo. njerëz. Që një që tu është i porositën, kur të rritet e merr, ajo është një Perfekt. gurbetxhi. Në atje në Gërbet. Edhe e din ku pe Po, marrin. sigurisht, po, se këtu, që që të thashën, e? Që ky ka 25 sopa njoni që ka shumë këtu. A, erdhëm. E, që ashtu ai qetri, ai qetri, kur në treg nuk i qesin. Kur? Jo, krejt hinë këtu i marrin. Perfekt. Se njerëz më të interesuar janë në shtallë me shku me marr, se sa me shku po ka zënë njoni se po në Austri atje ishte punu. Tha një këse i tha, dëng, kur e ka për shitje, ku edhe bashkë kur vjen mi marr, dëng një këse i tha, ish po bo, këtë biki, tha, a sikur Sikur Po, që po rrumulla. marrin për fitness. rrumulla krejt, edhe qohet tani ai tej ku mrrina, ka mrrina, zoti e din. Që tu traktorin, a? Po traktorin, po mjetet tjera i kom qandajna në maton te vllavi, U bo. në port vllavit, se i kom mjetet e sonës, krejt që kam vynë. Kejt vet, a? Po, krejt. Edhe ushqimin vet ja bën, a? Po, që e plot kusht, blemja këtu. E, Livalli kom një 5 hektare gjys, që i kositi. Që i kësi. Një, dy i kom të thurën, e i kulloti me lop. Lop të ishtinja aty, se mos me ishtinja aty, së një ruj. Qa është? Po, ishtinja Aty i lën rahat. Aty i lën rahat. Mirë. Ka tuni Nuk me thënë, nuk dojna me thënë që. Qëre pamjen. Po, e vërtet. Ata merr me aty me lëshu? Unë i kom një 5 motorit blenet Malishev. Malishev. Po, i kom blenet janë që aty, jo për me dal, po në që se dojnë djemt ato, jo vendi A i është, bleve ti a gjemt? ja valla djemt. Djemt i Ja kam djemt, ble. valla djemt. Edhe ato unë të tregova se kjo është ble si ma shumë në tosh që aty Në kupton. tosh, se jetës Edhe nuk i nuk dihet, kemi ç'është. hup me atë punë, se po flitet, na kemi marrë ka 2500 euro orën, kurse sot pa thojnë, mos thom se pa e qetë me shitën, Qa zë, është? Qa është? deri në 15.000. Po, a? Po, Ata dajmë kanë thonë për tokë. Po. Ai që blenë në fitim. e vërtetë, po qashtu është. Ai Qashtu. që blenë në fitim. Këtu të na, këtu ka u pagu shumë gjithë herë. Po që tash i ka ro vlera shumë. Kanal, ta? Po, valla. Hala s'ja ka nis villat mu maru, vikendicat se e shet shi. Qyre i sholla, po s'dia e po, e ti po, ndërsa do punime që Po, po, do punime, do kamion. Janë, po dojnë mu qitë do kësi flutra me erë, me bo Ah, rrymë. po, se këtu nalësi. Edhe bege Si të marohen e që kanë ato? degradue në atë shkollën maksimum. Si të marohen që ato flutrat, i shet i vikendicat që janë Po, nisi thu. mu maru, edhe e shet i që Po, ju vlera këtë vend. Një sholla, shumë kuna asaj pune, edhe që tashti, kur ti llogaris ato kushtet e përparshme, tashti jemi Paris. Kemi rrugën, kemi Ja kanalizimin. rruga e mirë ke. Për pjetë po e Edhe mirë. kënojnë, kënojnë, kemi atë mirë. Ka Po. kthesa, na jemi në bjeshkë, Normal. jo normale, po kënojnë ma mirë, s'ka për pjetë ashtu sikur kënojnë, ma Ne i mirë. keq. Që ashtu të është e vërtet, po për na shërben shumë. Atëherë kur e kanë bën, kemi thënë, "Ej, shka vyn kjo, shka vyn kjo." Po shumë po shërbejmë me to, se për Raf Dukagjini ton shumë shkurt. Se Lidhet që atje drejt. ku i doti, Po, pi që aty. Po, E që tu ku i nalti ka 3 kilometra. po, sa ora më rriva. Për 3 minuta e që konelt. A, pe din që po them. Ashtu që shumë për na shërben, na ka vyë, gjo normale. Po do më thënë që tashti me ujin nuk kemi bashkë mjaftu, shumë, unë e kom. Po, ujin krejt e kanë me ro me të lirë. Kitë me romit lirë. Po, se si Ku i ka thënë- keni bunorat? Qa tjeti ka? Unë i kom qikëdhejna. Okej. Po, se si ka thënë fejka, katunor, po edhe unë e lona me bëj lerë. Po, Do me thënë, krejt këtu janë me banjo, me krejt, i kanë standard. Qëri këto shpije, këto janë jashtë në vllaznive, këto, kjo dhe ajo e vlajt është. Milaj, dje kam rrinë që mënin që jashtë këthyje. E po dhe me thënë që e kanë boni për standardi, mujnë me thënë, si në qytet. A po din, rruga është e mirë. rruga loqë, Na kushton sheri nga. neve, gjo normale, na kushton neve pak për me shku e me ardhë, po me kerr shkon, me kerr vjen. Gjo normale, ku ata tonë kanë jetu me kali, me samar, që se di në shtati as shka Qatë është. për pjetë me ngjitë në kam, vallaj. Krej, se kësnejna kemi pas tokë e fush, krejt e kanë punu. Unë vetë kam punu, me rroshe, me neshti, ora, toka, krejt e kanë punu. Me rrësh apo mirë është më? Ja, jo, ja. Jo kanal të mas zbot, a? Jo, konë zbot, hiq për na kemi pas poshtë, krejt Poshtë, tokën po. e kemi pas, tokën e kemi këtu, po për rrosha kemi pas krejt ati poshtë. E kanë pas pjati poshtë dhe kanë punu qitu. Shka është një e mirë, zoti tokën. E tash ti me kerre, me traktorë, që traktori ka, të mëshe? Tash a ma kallaj me shku me traktora me koli. Me traktora, te, te vneshti, te rruga, te toka ka shku asfalti. Po gjinja e kanë, Gjinja e kam. gjinja e kanë. Shka me Po, sheri, sheri. Pa, Gurbet a ka hiq? o, ti kallëzon, atë kujtohet, jo, s'kujtohet se ti je i mas luftës, Ku për debe që jam i mas luftës? Pa i pak e shumë, bre, pe di se për para lufte, si u vetshin gjinja, u falshin, u zatetshin, a kina jo jashtë. Tash ti vetë lirisht a kina jo mrena. E kina një mrena. Mrena ka met, në kurse jashtë dulën krejt. Kejt dulën. Vëlloj, po. Vëlloj, kjo është mjerim. Mjerim. Ani na e dim që diaspora kanë shtylla kryesore e financave të Kosovës që 40 vjet. Që ta shoh me shumicë, po pak tepër. Se kish, kish pas gjonë të keqe ta kish në unë një djalë që tu. E dy për jashta, dy kishin mojt një bre. A unë qështu, mirë po jo ky me fjetë. Po, jo, ja, jo. Edhe ky mu kreth me ato të vetët. Edhe sa kish mujt me mrrinë qitu, edhe te i dikur më ka pas edhe mu n'krah, edhe me bo e, shpijën me zot. A e ka kupton? Jo unë mu tut këtë shkoj në malë se pe vroj komën e kush me kqyrë loptë. Mu tut pe vroj komën e s'on kërkush shpi. A po din se po thom? Po duhet me qu me atë gjithë. Kur të jesish vetë, pas shkojshin me atë ka mos. Po, a? Po, bre, vëllai. Vonë pak. A? Vonë. Kemi bon tashti sikur për tonë, edhe për neve. Ashtu vëllai, po. Ani be e provojnë, apo. Dikush kthehet, dikush jet. Ka boll njerëz edhe këtu. Që tashti pa kthehen, do po unë pi shoh dhe kush pa kthehet. Pa kthehen di për që pa shkon dikush mas në moshën 40 vjet, 40 vjet. Së bëgjon vetë. Në zejt, për to është gyrbeti i rëndë. A po din? Edhe pja jep një xhiro, peshe që asi, edhe pa kthehet. Po të rrit, jo, jo, ma çfarë. Unë jam kon, jam kon edhe vetë gyrbetxhi. Kum punu në ndërtimtari, jam kon mjeshtër i ndërtimtarisë. Edhe jam kon që tashti, jam kon n'ish Jugosllavinë, jam kon të në E jam kon për 3 vjet të djemt atje në Gjermani. Edhe në atje lumë ata ku po jetojshin. E di që vendi huj, se ti thu që është për një javë ditë. Jo, për një javë ditë, ama unë më thëmë që... A janë si bashkë? Qysh si bashkë? Si ngatë, ngatë. A po, me një banesë, me një punë. A, Tret. Po, okej. Tret janë me një banesë, me një punë. Me pas men, ma mirë s'ka se qysh. Elhamdulillah. E kanë punën 3 km. As nuk i bëhet kolonë, se din ata me me të nëpër kolona kanë janë të Po, shku ose të qashtu, janë. po. Këta kur se kanë, që nëpër do katune në punë, 3 km. Po. Edhe fëmijë njëni ka, njëni ka tre fëmijë, njëni ka një, i vogli o i pamartun, alo. Qështu si ti mund më Sa konë. i ka bo i vogli? 25 i punë për vitri. Sa one ku ka i? A po? Nalë veç pak se që të një bubë të gjithë. E, po dhe më thënë se e, pa gjena së s'ka. A i ka kupton? Që tu për para ymri tu ka rrit. Edhe pse i kon ato shpijet e vjetra, në ato rrugët e vjetra, po ka pas gjenë. Kon shitoria, rrishin shitore, të bëshin shitore, dikush pike sok, dikush një diçka. E soloja me letra, sha, ato, shyhreta kon. Me Tash, dalë tash ti ca, që tash ti ti më zatete mua, si qështu, a? rasisht. A po na konë qëndaj? Jo, jo. O po hi, Ha? e po sfirati, Ha? e s'po del kush. Po s'del, kush, kush do me dalë, besi, çfarë di kush Pi ka dalë? 10 tentativa, një njeri e gjanë dikon. S'ki kone vetë ku e ko shpijën filoni, që tash, që doli shti tash ti. Veç kështu ai pa të kallzon vetë, një që kjo, çaj që kjo, pa ti ka ka ardh ai. Se vinë njerëz këtu, veç e prishën qita, di me qito, ndoshta edhe e ndreqin tash mirë, më shumë thon. Vishin më para do dite që atje para se me orë këta vishin me shatorra, flajshin natën, e ta bëshin muzikë atje, bëshin qef. Koj nishëm. Tash ti edhe tash është kjo koha moderne. Me do bataria, me do bëshin dritë. Aty apo ti Po, çfarë thon? po, Hajshin, pishin, bëshin grill. Ata shatorët e vogël, po. po. edhe bëshin sabah që aty pasha i zot. Këfillet që tash, Ah. masi u bo rruga dhe aty shtu ndërtu diçka. Që këtu që tash ti me këshyrë, ka jorë për pjetë, nëse ku jorë, sa ki lënë temperaturën atje në rafsh, sa ki gjetë këtu. Për 4-5 gradë gjithë Ma ma, ma fllad, fllad, po. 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 Që këtu Se për natën mos lasëm. Edhe verës, a ku që ke vera në zejtë? Në të kone ftoft, Konalt. kone në të është e ftoft. Qysh jo. Po, Si bro. Raif, na të falenderojmë shumë. Edhe unë juve, Zoti që dini me orë në zatreq, me unë i fshatë. i ardh rani. I ardh dakiki. E, E Allah të shpërbleft, Amin, inshallah i ki fëmin mirë ku do që Aj, janë, ku goja të të gjojnë qoftë, goja vetëm, të ku t'ja u dën zemra, ku t'ja jep Zoti riskin, inshallah janë mirë. Amin, jo. Faleminderit shumë.